E vështirë është vlerësuar teza e provimit të matematikës nga maturantët gjirokastrit. Testi ngarkuar dhe kohë jo e mjaftueshme. Kështu janë shprehur ata për mikrofonin ton ndërsa pohojnë se nuk u lejuan të konsultoheshin me njëri tjetrin, çka do të thotë se procesi u zhvilluan sipas rregullores. Si u duk teza? Që goxha i vështirë kishte trysni. Teza ishte shumë e vështirë. Ishte jashtëzakonisht shumë e vështirë edhe kishte nxënës që edhe pse ishin me notën 10, nuk arritën të i zgjidhin disa ushtrime. Edhe nuk na lan fare as për të diskutuar me njëri tjetrin, kështu që jemi pa fjalë. Ju vëni më të ndër? Jo, nuk i kam bërë të gjitha ushtrimet. Ku ishte që qëndron vështirësia? Vështirësia ishte sepse kërkonin për shembull, ishte pyetja dhe ata kërkonin edhe një të nënkuptuar, të cilën ti e lexoje vetëm pyetjen dhe nuk e hamendsoje se çfarë kërkonte ai tjetër. Mendoj se kjo do të penalizojë. Mendoj se do na penalizoj shumë. Edhe mendoj se edhe nxënësit që janë me 10 absolute do marrin nota më të ulta, e jo më ata që janë të 8-s, pastaj edhe më poshtë. Në provimi ishte një niveli mesatar, kishte vështirësitë e tija, por kishte pjesë që ishin të thjeshta. Përgjithsisht ishte disi i ngarkuar. Dhe koha 2 orë gjysmë e të mjaftonte dhe mos mjaftonte, më thënë, nuk besoj se ishte mjaft, më thënë që edhe të mendohesh sa duhet. Nuk e di, personalisht kështu më duket. Teza ishte mesatare, përveç se ne ishim fokusuar më shumë në kapitull pak më të vështirë dhe ishin disa kapitull që ishin edhe nga viti i parë pak më të thjeshta, por që në të rësi ishte mirë, në të rësi ishte shumë mirë. Ti vetë i zgjidhe gjithë? Po, pavarësisht se normalisht nuk ose mendoj se patjetër mund të mos kem bërë asnjë gabim, por besoj gabimet të vogla të lejueshme. Data 15 qershor do të shënojë edhe përfundimin e provimeve të maturës shtetërore 2021, ku maturantët do të testohen në lëndët që ata kanë përzgjedhur.